për shëndetjen dhe të dashur. Unë quhem Blerim Juseni, me simdënës e matematikës. Sot do të bëjmë ushtrime në lidhje me konstruktimin e tre këndëshave. Njeri kujtem nga orët e kaluara. Tre këndëshe i cili ka dy brinjë të barabarta e quajmë. Tre këndësh barakrahës apo dy brinjëshën. Brinjë tre këndëshe i cili ka të gjitha brinjët e barabarta e quajmë. Tre këndësh barabrinjës Tre këndëshe i cili nuk e ka asë një brinjë ose këndë të barabartë e quajmë. Tre këndëshe bri ndryshë Tre këndëshe i cili ka tri këndët e ngushta quhet. Tre këndësh kënd ngusht. Tre këndëshi i cili ka një kënd të drejt quhet. Tre këndëshi kënd drejt. Tre këndëshi i cili ka një kënd të gjërë më të madhë së në dhe të shkallë quhet. Tre këndësh kënd gjërë. Shambull në. Të konstruktohet tre këndëshi barakrahës nëse gjatësia e bazës dhe ajo e krahut janë të barabarta me gjatësin e segmenteve A dhe B. Tani, shohim konstruktimin e këti tre këndëshe. Lete jetë BP një gjysmë drejtës. Me onë e kompasit, caktojmë piken C. Të tilë që BC është e barabartë me segmentin A nga pika B dhe C me reze sa B përshkruajmë dy harqe rëthore. Harkun h dhe harkun h Tani konstruktojmë tre këndëshin. Prerja e harkut h me harkun h është pika A e këti tre këndëshin shambull 2, të konstruktohet tre këndëshi barakrahës nëse krahu është e barabart me 5 cm dhe nëse krahët formojnë këndin 30 shkallë. Ta një konstruktimin e këti tre këndëshi. Lëte jetë CP dhe CQ. Gjusë më drejca me fillim në pikën C. Të tilë Q. Këndi P, PCQ është e barabartë me 30 shkallë. Me antë të kompasit, caktojmë piken A në gjysme drejcen CP. Pastaj, në antë të kompasit, caktojmë edhe piken B në gjysme drejcen CQ. Të tilë që segmentit CA është e barabartë me segmentin CB, e po ashtu është e barabartë me 5 cm. Pra, dëzënës të drashur, konstruktuam frekënshin e kërkuar në dëtyrë. Shambull 3 të konstruktohet trekëndëshi këndëshi barabrinjes nëse djetë lartësia, hë e barabart me 4 cm. Ta njëshojmë konstruktimin e këti tre këndëshe. Letë jetë cë pë gjysmë drejtës, me fillim në pikën cë. Me antë kompostit, caktojmë pikën cënë, në këtë gjysmë drejtës. E tilë që cënë është e barabart me lartësin, e kjo është e barabart me 4 cm. Letë jetë një drejtës në që kalon në përpiken cëni dhe është normale në gjysme drejcen cë pë. Lete janë cë që dhe cë rë dy gjysme drejca në fillim në piken cë, të tilë që këndi pë cë që është e barabart me 30 shkodhë dhe këndi pë cë rë, është e barabartë me 30 shkallë. Shënojmë me A prerjen e gjysme drejtës në me gjysme drejtësën cë rë. Shënojmë me B prerjen e gjysme drejtës në me gjysme drejtësën cë që. Pra, konstruktuam tre këndëshin bara brinjës. Dëtyrë shtepie. Matematika 8, Libri Boz, faqe 64, dëtyrat 4 dhe 5. Dëtyra 4 nën A, B dhe C, nërsa dëtyra 5 nën A dhe nën B. Faliminderit për vëmendje, miro pafshim në orën tjetër.